Të them të drejtën, është një nga eksperiencat më të veçanta dhe më ndryshe që se kisha menduar kur që do ndodhte në jetën time. Ka qenë komplet jashtë çdo planifikimi që un kam pasur në jetën time. Ka qenë shumë si përvojë pa përjetuar më përpara dhe jam shumë e lumtur që u bëra pjesë të jem e serialit Snob. Po ka qenë një punë shumë intensive, edhe nga që ka qenë shumë gjë e re për mua, falenderoj shumë Sonila Kapedanin që na përmirësoi shumë në këtë fushë në aktorëve të rinj dhe na përgatiti, na dha dhe një vetbesim që ishim vërtet të aftë në këtë gjë që po bëjmë. Në fillim fare kur kam takuar Dalinën, më ka thënë që ti je fiks për rolin e Tesës dhe më dha një pjesë të skenarit të saj. E mësova, u përgatita dhe kur shkova bëra audicionin, momentin që mbarova, kishte thjesht një heshtje dhe regjizori që më thotë: "Nuk është. Nuk je për këtë rol." U mërzita normalisht, po thash, e dija që nuk do ishte rruga ime kjo, po thjesht e provova, edhe s'ishte për mua. Pastaj më tha që me që erdhe deri këtu, po t'japim të provosh edhe një rol tjetër, që është Kristela. S'isha përgatitur fare dhe thash, kur u përgatita për këtë rol dhe nuk e mora, Kristela nuk e marr. Dhe që në momentin e parë që e lexova skenarin, më tha që këtu jemi. Edhe në fakt lumturova shumë, edhe pse e ndjeja që nuk do isha pjesë, lumturova shumë kur më pranuan. Të them të drejtën, në fillim është dukur pak e keqe në karakter, po kjo sepse nuk ishte skenari shumë i plot edhe nuk e kuptoja arsyen pse Kristela sillej në këtë mënyrë me njerëzit, me familjen e saj. Po me kalimin e kohës edhe unë jam lidhur shumë si personazh me Kristelen dhe kam gjetur shumë të përbashkëta që kam tek vetja ime. I kam ndërthurur pothuajse të dy personazhet bashkë. Unë dhe Kristela, ne mbajmë shumë për brenda, që durojmë, ama momentin që ne shpërthejmë, mund të dukemi të këqija, mund të dukemi pak egoiste, por është vetëm një arsye sepse të gjithë janë treguar shumë egoist me ne. Këtë e shoh shumë të ngjashme dhe që gjithmonë ka atë posturën e lartë, krenare, që nuk e hedh dot poshtë shumë kollaj. Mendoj që tregon pavarësi, mendoj që është jetëm një vënd që femrat e kanë humbur pak këtë gjë dhe duke pak Kristelën, mendoj që do japi dhe femrave këtu pak pavarësi në vetvete, pak siguri në vetvete, që janë të aftë të dalin edhe vetë, jo për shkak të familjes apo të dikujt që kanë në krah. Mendoja para se të bëje Gjirokastra, mendoja shumë i kisha radhitur 1, 2, 3, 4, po në basken Gjirokastres mendoj që ajo është më e lumtura sepse rrallë ndodh që ta shohësh Kristelën të lumtur, nga që ka gjithmonë atë hijen e rënd që planifikon diçka, ka diçka në mendje, Gjirokastra ka qenë komplet e kundërta. Skena më e vështirë mendoj që ka qenë komisariati fundi i të gjitha episodeve. Dhe ka qenë emocion shumë i fort për Kristelën dhe për mua. Nuk e di pse u gjenda dhe unë shumë e vërtet në atë skenë. Bojkeni vjen nga një familje shumë e mirë, që është titur shumë mirë, ka edukat, ka pasuri, ka shkollim, por sa do mendoj që nuk është në nivelin e Kristelës. Edhe pse i ka gjitha të mirat, mendoj që Kristela është në nivel tjetër ambici, do të arrijë shumë jetën e vetë, nuk do të rri në atë zonën që është mësuar dhe nuk do të dalë jashtë asaj zone. Ajo rrezikon dhe do të arrijë më shumë se sa vendi ku ajo është. Mardhëja me Albanin nisi mbas një situate të keqe që unë kisha kaluar dhe ishte i vetmi person që mua më gjend aty për të më nxjerrë nga situata ndonse momentalisht. Mos interesimi i Albanit ishte ajo që e bëri Kristelën të tërhiqej pak më shumë drejt atij, duke qenë se ajo ka pasur vëmendje në çdo gjë që ka bërë, kudo ku ka shkuar dhe nga çdo person. Një nga arsyet që është bërë një nga eksperiencat e mia më të bukura është pikërisht ndjesia e ngrohtësisë, frima pozitive edhe marrëdhënia që un kam pasur me castin apo edhe me produksionin.